Emigrimi vet profetit për në Medinë. Me emigrimin e muslimanëve për në Medinë, në Mekë, tani kishte mbetur vetëm profeti, Ebu Bekri dhe familjet e tyre. Të gjendur para një realiteti tjetër, Kurejshët e ndjenin rrezikun e emigrimit të muslimanëve dhe të vet profetit në një qytet tjetër, pasi kjo do të thoshte themelimin e një shteti musliman që do të kërcënonte Kurejshët në Mekë. Rreziku për të shtohej duke pasur parasysh që Medina ndodhej në rrugën e karvaneve tregtare mes Mekës dhe Shamit. Duke parë këtë situatë, paria e Kurejshëve mblidhet në shtëpinë e quajtur Darun Nedve, shtëpia e bisedimeve, me qëllim që të vendosin si të shpëtojnë nga e keqja që u kanoset prej profetit alejhiselam. Kjo mbledhje organizohej një ditë para se profeti të nisë udhëtimin e tij për në Medinë. Mendimet që u diskutuan në këtë mbledhje ishin tre. 1. Ta përzinin profetin nga Meka. Këtë mendime kundërshtoi Ebu Xehli, i cili tha që nëse do e përzëm nga Meka, ai do të shkojë diku tjetër dhe do të themeloj një shtet. 2. Ta lidhnin profetin me zinxhir dhe ta mbanin të lidhur. Përsërin dërryrje e Bugjeli, i cili tha që nëse do të lidhnin, do të vi familja dhe farefisi i ti dhe do të zgjidhin, ashtu si që ndodhi gjatë bojkotit. 3. Mendimi treti ishte i e Bugjelit. A i propozoj që të mblidhnin një grup të rinjsh nga çdo fis dhe ata do të avrisnin profetin të gjithë një herësh. Me këtë, gjaku i ti do të shpërndahej mes fisesh dhe Benu Hashimi, fisi profetit, nuk do të mund të merrnin hak. Kështu ran dakord dhe me të vërtetim mblodhën të rinjt dhe i urdhëruan të presin para derës së profetit me qëllim që kur të dalë në mëngjes ta godasin me shpata një herësh. Në atë çast zbret Xhibrili dhe i njofton profetin për kurthin e Kurejshëve dhe urdhëron që të mos flej atë natë në shtëpinë e tij. Mëngjherë profeti del në kohën e drekës dhe shkon te Ebu Bekri dhe i thot: "O Ebu Bekër, Zoti më ka urdhëruar të emigroj." Ebu Bekri tha: "Dua të jem shoqëruesi yt, o i dërguari i Allahut." "Po," ia ktheu profeti. Ebu Bekri filloi të qajë nga gëzimi që do të shoqëronte profetin. Tregon Aisha: "Nuk kam parë njëri të qajë nga gëzimi siç pash Ebu Bekrin të qajë në ato momente. Megjithse, mund edhe të vdiste në këtë udhtim." Ebu Bekri del dhe kur vjen i thot profetit: "O i dërguari i Allahut, kam përgatitur dy deve për udhtim, dhurat." Por profeti ia kthen: "Vetëm duke paguar çmimin e tyre." Kjo pasi nuk dëshironte të humbiste shpërblimin dhe sebapin e këtij udhtimi, duke u thuar në deve të falura. Pasi bëhet gati, Ebu Bekri i thot profetit që të niseshin, por profeti ia kthen: "Jo, jo, Ebu Bekër. Pasi ka njerëz që kanë lënë gjëra amanete kun. Duhet që t'ua kthej më parë amanetet." Kurishët kishin vendosur që ta vrisnin, kurse profeti mendonte për amanetet që kishin lënë tek ai. Shkon tek Aliu dhe porosit që t'ia kthej secilit gjërat që kishin lënë për t'ia ruajtur. Më pas e porosit Aliun që të flej në krevatin e tij dhe të mbulohej me mbulesat e profetit atë natë. Kjo me qëllim që t'i bënte Kurejshët që të kujtonin se profeti është akoma brenda. Ndërkohë, ai bashkë me Ebu Bekrin do të kishin mundësi të largoheshin. Gjatkohës si porosiste Aliun për të shpërndar gjërat që i kishin lënë amanet tek ai, të rinjtë e Kurejshëve ishin grumbulluar tek dera dhe pristin që të dalë profeti dhe me njëherë të avrisnin. Kur doli jashtë profeti, i pa që e prisnin. A i mori një grusht me rërë dhe e hedha të drejtë rimbe duke lexuar pjesë nga surja Jasin. "Ne u kemi vënë edhe para tyre pend, dhe mbrapa tyre pend, dhe ua kemi mbuluar sytë, prandaj ata nuk shohin." Kështu doli profeti, pa e parë të rinjtë dhe shkoj te Ebu Bekri, dhe të dy dolën nga pjesa e pasme e shtëpisë e Ebu Bekrit. Gjë e parë që bëri profeti ishte se nuk u nisë në drejtim të Medinës, e cila ishte në veri, por u nisë drejt një mali që ishte në jug të Mekës. Largësia e këtij mali nga Meka ishte 5 milje. Në majën e malit ndodhej një shpellë dhe për të arritur atje duhet të ecësh pothuaj 2 orë gjysmë duke u ngjitur malit. Profeti, atë vit që ngjitej në këtë mal, ishte 53 vjeç, kurse Ebu Bekri 51 vjeç. Për të bajtur në shpellë sipër, është vetëm një rrugë vetme në të gjithë malin. Derisa ngjitej në mal, profeti shikonte nga Meka dhe derisa i rritnin lot thoshte: "Veç Zoti e di që ti je vendi më i dashur në zemrën time. Dhe nëse populli im nuk do të më kishin dëbuar, nuk do të isha larguar kurrë." Një pyetje që mund të lindë është:
përse nuk e shoqëron të Buraku profetin edhe në këtë udhtim, siç e shoqëroi në Isra dhe Miraç. Kjo pasi mrekullia Isras dhe Miraçit ishte me qëllim që t'i jepi vullnet dhe forcë profetit, kurse për të ndryshuar gjendjen, ati i duhej që të punonte dhe të përpiqej. Gjithashtu Allahu dëshironte që përvoja e profetit të mund të praktikohej edhe nga brezat e ardhshëm. Profeti nuk e dinte që në majtë malit ndodhet një shpell, por thjesht kërkonte një vend për t'u strehuar. Rruga që të çon për në majtë malit është e tillë që të çon patjetër tek shpella, sikur Zoti e udhëhiqte për tek shpella ku do të strehohej. Gjatë ngjitjes së malit, derisa profeti ishte i dëshpëruar që po ndahej nga qyteti i tij Mekka, i shpallet surja e kasas, e cila rrëfen historinë e daljes së Musait alayhiselam nga Egjipti dhe kthimit të tij përsëri në të. Dhe erdhi një njeri që ngutej nga ana më e largët e qytetit e tha: "O Musa, parësimi është duke biseduar me të mbytur ty. Pra ti dil, ik, unë jam këshillues yti." E ai doli prej aty i friksuar, e duke pritur se ç'po ndodhte dhe tha: "O Zoti im, më shpëto prej popullit të zullumqar." Dhe kur u drejtua ka me djeni, tha: "Shpresoj që Zoti im të më orientoj rrugës së drejtë." E kur arriti ujin e Medjenit, aty gjeti një grumbull njerëzish që po jepnin bagëtis ujë. E pak më larg prej tyre, vëreti dy gra që po i ndalnin kafshët e tyre, e u tha: "E çka është puna e juve të dyjave?" Ato që të dyja i thanë: "Ne nuk u japim ujë derisa të largohen barinjt, kurse baba ynë është shumë i vjetër." Atëherë, ai u dha ujë kafshëve të atyre, pastaj u largua anash në një ije dhe tha: "O Zoti im, unë kam nevoj për çka do që të më japësh." E njëra prej tyre erdi tek ai, e stetur përrueshme dhe tha: "Baba im të thërret që të paguaj ty shpërblimin për atë që na u dhe bagëtis ujë." E kur shkoj Musaj tek ai dhe ja tregoj atë ngjarjen, ai tha: "Mos ki frikë, pas ke shpëtuar nga populli zullumqar." Kurani që i shpalli në ato çaste, përshkruante të njëjtin gjendje në të cilën ndodhej vetë profeti. Vazhdoi profeti duke u ngjitur në mal, derisa ju shpallë edhe ajeti: "S'ka dyshim, se ai që ta bëri obligim Kuranin, ai do të kthej ty, aty ka erdhe." Të gjitha këto vuajtje, profeti i duroi me qëllim që ne sot të jemi musliman. Kaq shumë e donte ai umetin e tij, jo vetëm në këtë botë, por edhe në botën tjetër, ku të gjithë profetët do të thërrasin: "Vetja ime, vetja ime." Profeti do të thërras: "Umeti im, umeti im." Në momentet kur të kaloj murën e Siratit, profeti do të qëndroj në anën tjetër duke u lutur: "O Zot, shpëtoj, o Zot, shpëtoj." Koha gjatë të cilës po ngjitej profeti dhe Ebu Bekri në mal, ishte pothuajse mëngjes herët. Në atë kohë në Mekë, të rinjtë që prisnin profetin për të dalë nga shtëpia dhe ta vrisnin, habiteshin se si nuk ishte dalë akoma. Ata i kishte zënë një sygjum, derisa prisnin dhe kur u zgjuan pan që si për kokës kishin rërë. Një burrë që kaloi aty pranë u tha që e kishte parë Muhamedin një natë më parë që kishte dalë dhe ata nuk e kishin vënë re. Të habitur nga kjo, pan nga vrimat e derës dhe vënë re dikë që flinte në shtratin e profetit dhe u qetësuan që akoma nuk ishte dalë. Ai që flinte në shtratin e profetit ishte Aliu, që flinte i qetë. Në këtë kohë, ai ishte 23 vjeç. Ai e dinte se duke fjetur në shtratin e profetit mund edhe të vritej. Kur e pyetën më pas se si kishte fjetur atë natë, u përgjigj: "Ishte gjumi më i qetë që kam fjetur në jetën time." Kur i urdhëroi muslimanët të niseshin në emigrim në Abisini, profeti dërgoi me ta vajzën e tij Rukajen. Në këtë rast, ai nuk urdhëroi tjetër njeri të flejë në shtratin e tij, por urdhëroi njeriu më të dashur, djalin e xhaxhait të tij, Aliun. Kështu, ai para se të sakrifikonte me të tjerët, fillimisht sakrifikonte me njerëzit e tij më të dashur. Kurejshet, kur e panë që profeti u vonua për të dalë, hynë brenda dhe u bën gati ta godasin, por panë që në shtratin e profetit ishte Aliu. Të habitur e pyetën se ku ishte profeti, por Aliu u aktheu se nuk e dinte. Kjo pasi profeti nuk ja kishte treguar vendin ku do të strehoheshin. Njeriu i vetëm që e dinte se ku do të strehohej profeti dhe Ebu Bekri ishte Esmaja, vajza e Ebu Bekrit. Ajo do u sillte profetit dhe Ebu Bekrit ushqim gjatë 3 ditëve të qëndrimit të tyre në këtë mal. Kjo pasi Kurejshët nuk do të dyshonin tek ajo kur ta shohin të dalë jashtë. Shkaku për të cilin Kurejshët nuk mund të dyshonin tek ajo ishte se ajo ishte shtatzën në muajin e 7. Ishte pabesueshme që një grua shtatzën në muajin e 7 të udhtonte 2 orë gjysma.
duke u ngjitur në mal për të çuar ushqim profetit dhe Ebu Bekrit. Gjithashtu, ajo i njoftonte edhe për ato që ndodhnin në Mekë. Fëmija i parë që lindi në Medinë nga muslimanët e Mekës ishte Abdullah ibn Zubejri, fëmija e Esmas, vajzës e Ebu Bekrit. Djali i saj më vonë do të bëhet halife i muslimanëve. Duke parë Kurejshët që profeti nuk gjendej dhe se në shtratin e tij ishte Aliu, u vënë në lëvizje që ta gjejnë. Duke qenë se Ebu Bekri ishte shoku më i ngushtë i tij, vajtën tek shtëpia e tij dhe trokitën derën. Ajo që doli ishte Esmaja. Ebu Gjeli e pyeti: "Ku është baba yt?" Ajo ia ktheu: "Nuk e di." Pa u dridhur dhe u friksuar prej tij, megjithse ishte i pari Kurejshëve. Ebu Gjeli e pyeti përsëri: "Ku është baba yt?" Ajo ia ktheu: "Nuk e di." E pyeti edhe për të tretën herë: "Ku është baba yt?" Ajo përsëri ia ktheu: "Nuk e di." Atëherë Ebu Gjeli e godet me shuplak në fytyrë, goditje që i bën të rrjedhë gjak nga goja. Më pas Ebu Gjeli dhe burrat e tjerë e lën dhe largohen dhe fillojnë të kërkojnë në drejtim të Medinës, pasi u kujtuan që mund të jetë nisur për atje. Pyetja që lind derisa flasim mbi emigrimin e profetit alayhiselam është: pse u zgjodh viti i emigrimit, Hijretit, si fillim kalendarit islam? Përse të mos ishte viti lindjes së profetit apo viti kur muslimanët morën Mekën? Kjo pasi, dita dhe viti më i madh në historinë e kombeve nuk është dita apo viti i fitoreve dhe triumfit, por janë ditët dhe vitet në të cilat këto kombe kanë vuajtur dhe kanë duruar për shkak të mesazhit që donin të përçonin. Ditët e fitores, të gjithë njerëzit gëzojnë dhe duken besimtar. Kurse ditët që ta lësh vendin tënd dhe të emigrosh për shkak të mesazhit, ajo është dita e fitores dhe këmbgulës në të vërtetën. Ajo është ditë që duhet të kujtohet dhe të mos harrohet. Ditët e qeta. Shumë njerëz dinë të thonë fjalë të bukura, kurse ditët e vështira mund ta braktisin fenë. Allahu në Kur'an për ditët e emigrimit të profetit thotë: "Në mos e ndihmofshit atë, pejgamberin, atë e kanë ndihmuar Allahu, kur ata që nuk besuan e nxorën atë vetë të dytin." Kështu, Kurani këtë ditë e quajti ditë fitoreje dhe ndihme prej Zotit. Sot, umeti ynë po përjeton ditë të vështira, dhe dita që do të fitojmë është ajo ditë në të cilën do të tregohemi të durueshëm dhe të qëndrojmë në të vërtetën. Viti lindjes së profetit nuk mund të ishte vit për fillimin e kalendarit islam, pasi lindja e profetit ishte e zakont dhe nuk u shoqërua nga mrekulli, siç ishte ajo e Isait alayhiselam, Jezusit, apo Musait alayhiselam. Dita e emigrimit të profetit është dita e shpresës, pasi kjo ditë ishte fillimi i triumfit të mëvonshëm. Profeti e kishte planifikuar gjithçka që para se të nisej. Le të përmendim shkurtimisht përbërësit kryesor të këtij plani të studiuar mirë nga profeti. 1. Aliu do të flinte në shtratin e tij me qëllim që Kurejshët të mendonin se është profeti, dhe gjatë kësaj kohe ai vetë do të fitonte kohë për t'u larguar sa më shumë. 2. E lajmëron Ebu Bekrin në kohën e mesditës, kur ishte kulmi i nxehtësisë për t'i treguar mbi emigrimin. 3. Ai kërkoi Ebu Bekrit që t'i nxjerrë jashtë pjesëtarët e familjes që të mbetet sekret dita e emigrimit. 4. Doli nga pjesa e pasme e shtëpisë. 5. U nis në drejtim të jugut dhe jo në drejtim të veriut për të humbur Kurejshët nëse e ndjekin. 6. Para se të nisej, caktoi detyrat se kush dua tregonte rrugën, kush do t'i mbulonte gjurmët që të mos i ndjekin dhe kush do t'i sillte ushqimin në mal. Kështu, Esma bintu Ebu Bekër u çonte ushqimin. Abdullah ibn Ebu Bekri i vizitonte natën dhe u çonte informata. Amir ibn Fuhejre, bariu i Ebu Bekrit, i kulloste delet andej nga kishte kaluar profeti me Ebu Bekrin, me qëllim që të mbuloj gjurmët e tyre. Aliu kishte rolin e tij për të fjetur në shtratin e profetit dhe për t'i penguar Kurejshët. Pasi profeti dhe Ebu Bekri arritën majën e malit, qëndruan në shpellën theur 3 ditë, derisa Kurejshët të mërziteshin duke i kërkuar. Shpella ku qëndruan përbëhi nga shkëmbin të vendosur njëri mbi tjetrin. Ajo nga brenda ishte e ngushtë dhe duhej që të përkulej për të hyrë dhe qëndruar brenda. Krahas këtyre masave të marra nga profeti, Kurejshët e zbuluan vendodhjen e tyre. Kështu, ata ju ngjitën malit derisa arritën tek shpella ku ishte fshehur profeti dhe shoku i tij Ebu Bekri. Ashtu siç qëndruan para shtëpisë së tij në Mekë, duke pritur të dalë që ta vrasin, ashtu qëndronin tani para shpellës me shpresën që ta gjejnë dhe ta vrasin. Por, ashtu siç nuk e pan dot kur u doli para syve nga shtëpia e tij, ashtu nuk mund ta shohin edhe në këtë rast. Me këtë Allahu
si kur i thot që edhe pse ti planifikove dhe more masa që të shmangesh, a i që të mbron kur doherë është vetëm Allahu. Kurejshët ishin vetëm pak metra larg profetit, me gjitha të ata nuk e panë. Si kur të përkuleshin dhe të shinin brënda në shpel, do t'i vërenin, për nuk e bën këtë. Ajo që i bëri të mos shinin brënda shpelës, ishte se një pëllumb po ngrohte vezët në polen e tij në hyrje të shpelës. Është e habitshme edhe sot. Vendi përreth shpelës është i mbushur me pëllumba të egër, megjithse është maj mali. Profeti dhe Ebubekri u shikonin këmbët dhe i dëgjonin tek flisin me njëri tjetrin. I friksuar Ebubekri në këtë çaste i pëshpëriti në vesh profetit dhe i thotë: "O i dërguari Allahut, nëse dikush prej tyre të ulej në gjunj, do të na shikoj." Kurse profeti i aktheu: "O Ebubekër, ç'mendon për dy njerëz që të tretë kanë Zotin? Në mos e ndihmofshit atë, pejgamberin, atë e kanë ndihmuar Allahu, kur ata që nuk besuan, e nxorën atë vetë të dytin, kur që të dy ishin në shpell, kur po i thoshte shoku të vet: Mos u pikëllo, frikso, Allahu është me ne." Kurejshët u thuan me orë të tëra, duke ju ngjitur malit, dhe kur arritën tek shpella ku gjendej profeti, nuk u ulën në gjunjë që të shohin se çfarë ka brenda. Shpella kishte një dalje tjetër, megjithatë kurejshët nuk u kujtuan ta kontrollojnë atë. Nëse do ta kishin kontrolluar, do t'i kishin parë pasi dukeshin. Madje transmetohet se një nga kurejshët vajti tek hyrja tjetër për të urinuar. Vendi ku urinoi ishte shumë pranë daljes tjetër dhe po të shihte për tokë, do i vinte re. Në shpellën thehur, profeti me Ebubekrin qëndruan 3 ditë. Aty flinin dhe aty faleshin. Siç e përmendëm më lart, shpella thehur është e vogël dhe për të hyrë brenda duhet të ecësh i kërrusur. Megjithse vendi i vogël dhe i ngushtë, ai është vendi nga filloi triumfi i profetit dhe i mesazhit të tij. Ajo është piknisja e suksesit të mesazhit islam. Kur profeti dhe Ebubekri arritën ditën e parë në këtë shpellë, Ebubekri hyri i pari në shpellë dhe kudo që shite një vrim, fuste dorën dhe gishtat e tij brenda, me qëllim që nëse kishte ndonjë gjarr për apo akrep, ta kafshonte atë dhe të mos kafshonte profetin. Nga që nuk ishte ku të mbështeste kokën, profeti, kur flinte, e vendoste kokën në gjunjët e Ebubekrit. Natën e tretë të qëndrimit në shpell, derisa profeti po flinte me kokën në gjunjët e Ebubekrit, një akrep e pickon Ebubekrin. Krahas dhimbje si ndjente, ati o dhimbje sta zgjoj profetin nga gjumi. Ka dhimbje e madhe i rodhen lotët, të cilët ran mbi fityrën e profetit. Ai u zgjua dhe kur e pa Ebubekrin duke rrjedhur lotët e pyeti: "Çfarë ka ngjarë, o Ebubekër?" "Më ka fshoi një akrep," i përgjigjet Ebubekri. Profeti e pyet: "Po pse nuk më zgjove?" "Pasi desha që të flesh, kurse unë mund të duroj." Aq e madhe ishte dashuria e Ebubekrit për profetin. Një ditë tjetër, përgjatë rrugës për në Mekë, Ebubekri dhe profeti të dy ndiheshin shumë të etur për ujë. Ebubekri kishte me vete pak qumësht, të cilin preferoi t'i japë profetit për ta pirë. Tregon vetë Ebubekri mbi këtë rast dhe thotë: "E piu profeti derisa mu hoqe e tja." Kjo tregon dhe njëherë dashurinë që kishte ai për profetin. Pasi u larguan kurejshët dhe nuk i gjetën dot, profeti me Ebubekrin qëndrua në shpellë për 3 ditë. Pas 3 ditëve, u nisën drejt qytetit të Medinës në veri. Profeti nuk ndoqi rrugën që ndiqnin karvanët e tregtisë për në Medinë, por ndoqi një rrugë tjetër me qëllim që të mos e ndiqte kush. Megjithatë, ata detyroheshin që disa herë të udhtonin në rrugën e karavanëve, pasi nuk kishin mundësi tjetër. Në kohën që udhtonin në rrugën e karavanëve, profeti dhe Ebubekri maskoheshin dhe nxitonin që të shmangnin ndonjë takim me karavanët. Por t'u treguar rrugën, profeti kishte marr Abdullah ibn Urejkitin, i cili nuk ishte musliman, por profeti e kishte marr pasi ishte njëri i besueshëm. Ishte ai që u tregonte rrugët e tjera, veç asaj që ndiqnin karavanët. Një ditë, teksa ecin me nxitim nga rruga e karavanëve, disa tregtarë që po ktheshin për në Mekë i vënë re derisa ndryshuan rrugë. Kur arritën në Mekë, dëgjuan që kurejshët kishin caktuar 100 devesh për blim për atë që i sjellte gjallë. Kështu, u tregojnë kurejshëve që kishin parë 3 burra të kalonin rrugën e karavanëve të tregtisë. Një nga të pranishmit ndërhyn dhe u thotë që ata të tre janë të afërmit e tij që janë nisur në udhtim. Ai ishte Suraka ibn Maliku, dhe këtë e bëri me qëllim që t'i marrë ai 100 devet e caktuara nga kurejshët. Nga ana tjetër, ai merr kalin dhe armët dhe niset rrugës për të kapur profetin dhe Ebubekrin. Vazhdoi Suraka në udhtim derisa filloi të afrohej. Ebubekri derisa ecte rrugës, herë ecte pas profetit, herë anash tij dhe herë të tjera pranë tij. Profeti
kur e vëre këtë sjellje të tij e pyet: "Çfarë të shqetëson, e Ebubekër?" Ebubekri ja ktheu: "O i dërguari i Allahut, kam frikë mos na është vënë dikush prapa dhe friksohem se mos të vjen të një shigjet nga pas dhe dal dhe eci pas teje. Pastaj friksohem se mos dikush na ka zëmprit para dhe të godet nga para dhe filloj të eci para teje. Më pas friksohem nga në një shigjet që mund të vi anash dhe eci anash teje." Profeti e pyeti: "A shqetësohesh për mua, e Ebubekër?" "O i dërguari i Allahut," ju përgjigja ai. Profeti e pyeti përsëri: "A pranon të sakrifikosh për mua, o e Ebubekër?" "O i dërguari i Allahut, nëse vdes unë, jam vetëm një njeri, kurse nëse vdes ti, vdes një umet," ju përgjigja ai. Derisa u thonin, Ebubekri e vëre surakën që afrohej dhe i thot profetit, i cili në ato çaste po lexonte Kur'an: "O i dërguari i Allahut, një kalorës po na vjen nga pas." Profeti nuk i kthen përgjigje, por lutet edhe thot: "O Zot, na ruaj nga e keqja e tij, me ç'të duash dhe si të duash. Ti je i fuqishëm për gjithçka që dëshiron." Në atë moment, këmbët e kalit të Surakës zhyten në rër dhe Suraka rrëzohet. I habitur nga ajo që i ndodhi, Suraka përsëri çohet dhe bëhet gati të gjuaj me shigjet. Ebubekri i thot profetit: "O i dërguari i Allahut, po na arrin." Profeti alayhis salam lutet me të njëjtën lutje: "O Zot, na ruaj nga e keqja e tij, me ç'të duash dhe si të duash. Ti je i fuqishëm për gjithçka që dëshiron." Dhe Suraka rrëzohet përsëri. Qohet për të tretën herë dhe bëhet gati t'i gjuaj me shigjet. Ebubekri përsëri i thot profetit që po na arrin, dhe profeti lutet me të njëjtën lutje përsëri: "O Zot, na ruaj nga e keqja e tij, me ç'të duash dhe si të duash. Ti je i fuqishëm për gjithçka që dëshiron." Dhe për të tretën herë, Suraka si rëzohet kali bashkë me të. Tregon vetë Suraka: "Atëherë kuptova se ky njeri është i mbrojtur nga të bërit keq." Pas kësaj, Suraka i thërret profetit: "O Muhammed, të lutem më mbro." Profeti i përgjigjet: "I mbrojtur je." Suraka i tha përsëri: "O Muhammed, më jep të paktën diçka." Profeti i thot: "Të premtoj se do të të jap byzylykët e Kisras." I hutuar Suraka e pyet: "Cilit Kisra? Mbretit të persve?" "Po," i thot profeti. Megjithse nuk isha musliman, tregon Suraka, e besova dhe i thash përsëri: "A ma premton këtë të shkruar në letër, o Muhammed?" "Po," i thot profeti, dhe urdhëron Ebubekrin që ta shkruaj në letër këtë premtim. Suraka e mori letrën dhe e ruajti këtë letër, megjithse nuk ishte pranuar akoma Islamin. Më vonë, muslimanët hynë në Mekë triumfues dhe Suraka pranon Islamin. Pasi vdes profeti dhe udhëheqësi musliman bishte Omeri, muslimanët fituan ndaj persve dhe të gjitha pasuritë e Kisras, mbretit të persve, i sjellin në Medinë për t'i ndarë mes njerëzve. Bashkë me pasuritë e tjera ishin dhe byzylykët e tij, të cilët profeti ja pat premtuar Surakës. Omeri ngjitet në minber, ku fillon të qaj dhe thret Surakën. Vjen Suraka, që tashmë ishte një burr i moshuar, dhe i afrohet tek Omeri, i cili i thot: "O Suraka, i dërguari i Allahut të premtoj byzylykët e Kisras. Merri tani dhe vishi në duart e tua që ta besojnë njerëzit." Vetë Suraka dhe të gjithë njerëzit që ishin në xhami fillojnë të qajnë me të madhe dhe thoshin: "Të vërtetën e ka thënë i dërguari i Zotit. Të vërtetën e ka thënë."